Një zjarr ka përfshirë një banesë në Tiranë afërsitë zonës së Alliasit ku përpasoi një moshuar ka gjetur vdekjen. Sipas policisë, 80 vjeçaria Violeta Muçi ka ndëruar jetë si pasojë asfiksisë. E moshuara ishte vetëm në banesë në momentin kur ka rënë zjarri, pasi familjarët e tjerë ishin larguar për në punë. Shkak dyshohet të ke qenë një shkëndijë elektrike dhe rrjeti i amortizuar i banesës. Mësohet se 80 vjeçaria ka qenë në dhomën e gjumit kur ka shpërthyer zjarri në një nga ambientet e shtëpisë. Siç duket dhe nga pamjet, banesa është shkrumbuar pothuajse plotësisht. Viktima kishte probleme shëndetësore, çka ka bërë të pamundur që ajo të largohet në kohë për të shpëtuar.